Bashkit e Shqipërisë. Fjala për juaj. Të dashur bashkëqytetarë. Për lidhjen urbane iniciuar nga Edi Rama, Banë Moderne. Unë besoj fort që këto projekte e të tjera do të ndryshojnë. Bëjt një përshesh. Sepse dy herë që patën mundësin do ju shkojnë nga mbrapa. Nuk i shkon njeri nga mbrapa Partisë Demokratike. Fshinje një pushurin. Por! Do të vendosim të në fshatë punojnë të dojnë. Nise i qërëshorin nga në zgjedhjet nuk është më në dorën e se cilit. Lidhja me infrastruktur është bashkia. Juftoj të në mbështesni, të votoni më njërë të zhuar. Të mbështesni koalicionin e fitorës të qimë. Arif Tapani është lejtimi duhur. Të dashur pjesëmarrës, Arif Tapani, djali ju, dhe në fund, dua të bëj thirrje të gjithëve për një gjë. Duhet që me datën 22, inaugurimin e bashkisë rebelsh të bëj. Të bashku, me një tjetër mik shumë të shmuar, një njeri shumë të respektuar. Profesorët Mund Panariti, një që është ministri i bujqësisë, Arifi do tjetë kra për kra dhe me mbështetjen timet plot për të zgjidhur më në fund dhe atë kancerin e duanit. Për të zgjidhur më në fund edhe atë halë batë të gjithë njerëzve punëtorë këtu që mbeten peng i ca kompanive që kanë bërë që kanë dash, por po i vjenë fundi dhe asa historie dhe ne... Do të vendosim kushtet qarta, kompanit fitojnë atë që ju takon, por jo në kurriz të njerëzve, jo në kurriz të familjeve që në fshat punojnë me duanin. Nuk janë zgjedhje këto për ato që thot Partia Demokratike. Jo po votoni se do t'i bëjmë pensionet si në Europë në 22 qershorë, jo po votoni se do t'ja ulim taksat dhe i bëjnë motullat në botë 22 qershorë, jo po votoni se 22 qershorë do bëhet dedikos edhe nuk ka nevoj fare për asë i gjo, vetëm o burra fusti garushtën. Me këtë talën. Kë marrin këta për budala? Ku mendojnë ta t'i gjenë kaj shumë budale sa t'i shkojnë nga mbrapa? Ku të t'i gjenë? Se duen shumë budale për t'arritur që t'fitojnë me një fushat kaq budalepse dhe kaq të turpshme. Kjo është, ajo e tyri është një fushat e turpshme. Se është turp, të dalësh e t'ju thush shqiptarve për zgjedhjet vendore, që zgjedhet kryetari bashkisë, që do bëhet hataja do t'i merrni dhe drita të qynë. Po pse më me këta do bëhet kjo hataja madhe që 22 qershor do këthet bota për mësë dhe këtu do ketë drita qyle, do ketë taksa e, gjithë do marrin qatë dune, do futën e për dyqane, do thonë dukte, duate, s'ka probleme. As sudja po ju them, në qofë se do drejton dhe sot Partinë Demokratike, nuk do bënde një fushat kaqë qesharake, dhe nuk do t'i merte njerëzit kaq për budallëj sa shpo i merë Luli.
as studia.